Përshëndetje, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot un kam bërë gjithë këto libra dhe gjithë këto mjetet. Mu kam bërë edhe vetëm mjetet, kam bërë edhe këto kubin që bën kështu. Un kam marrë disa goma, edhe kam marrë një stirolap, dy stirolapsa, një gjelbër edhe një blu. Edhe kemi bërë çantën të ri. E për qenë të qanta? Edhe kemi bërë një makinë llogaritëse dhe vinovil edhe 2-3 vizore edhe 4 të tjera. Edhe 3 plus 4 bëj 7, që do me thonë që unë kam 7 vizore. Kam edhe 2 portofola, këtu ka laps, këtu ka tushat. Unë sot bleva fletoret të mia, kam 1, 2, 3. Kjo është fletore shkrimi. Për në më duke të gjatë. Një me kështu, një me Ben 10, edhe një e fundit me Spider-Man. Edhe fletore shkrimi tjetër. Kam edhe fletore kështu për të shkruar. Edhe unë kam gërë fletore edhe për dosje. Kam një, dy. Sa të shkruash me ato ti? Të shkruj durës më detyrë shtëpia, të shkruj fjallët dhe fjallit. Ashtu dhe i shkruash? Po, Shumë edhe shpejt. me matematikat, një plus një, një her një, një minus një. Ashtu dhe i shkruash? Po, Okay. nuk kam edhe këto lapsa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kam 11 lapsa këtu. Edhe fletore vizatimi. Çfarë do bësh me fletë pundoren ti? Fletë pundore do bëj... si quhet Sa mund të bësh me fletë pundoren ti? Hapi një herë, ha, çfarë mund të bësh me ato ti? Po si ndi se ma jam mënd atë. Po mirë, mund të bësh edhe gjëra të tjera, jo vetëm ato që kemi bërë vjet. Çfarë kemi bërë ne? Kishi bërë... Si quhet kjo që bëm? Punime me fletë pundore. Jo, Ajo qi... që kemi bërë vjet quhet qilim. Po, edhe kishim... Edhe këtu bëjmë qilim. Po nuk mund të bësh vetëm qilim, qilimin e bëre vjet. Si vjet mund të presësh trupat gjeometrik mbase. Po, edhe trupat gjeometrik. Po, te vizatimi, çfarë do bësh ti aty? Dë vizatoj. Çfarë do vizatosh? Sikur kam gjithë këto libra, sikur kam fruta, sikur po haj, sikur po lundroj, sikur jam te lodha, sikur po shkoj te voga. Do të shkoj edhe me pushimin mu. Kam 3 rezerva. Por çfarë janë ato rezervat? Jam për stirolapsin e gomës. Na tregot që kjo gjuha shqipe, çfarë është? Na e tregot që nga në kamera, si duket nga kopertina. Gjuha shqipe për mi, për klasën e dytë. Edhe dy matematika. Fletore pune, kjo nuk është fletore pune. Kush të pëlqen më shumë ti, matematika apo abetarja? Më shumë më pëlqen matematika, se janë shumë të thjeshta. Shumë. Dituri natyre, fletore pune, dituri natyre. Të gjitha këto. Janë të vështira të dituria natyrës apo të thjeshta? Të vështira edhe të thjeshta. Kjo është edukim për shoqërinë edhe që lexon mënyrën si do të sillemi. Këtu kam truba gjeometrik. Edhe këto, 1, 2, 3. Kam 3 kështu. Kam 1, 2, 3,
4 5 fletore për matematik që argjohet një dhe merë një tjetër. Janë 5 kështu. Kjo është fletore 4-ore. Kam 2 për në dosje. Edhe kam disa fletore shkrimi. Tu kam fleta shumë të rënda dhe të mëndhaja. Qa fletash janë ato? Janë fleta A4 të bardha. Ka gjithë këto. Ka 550. Edhe është shumë rëndë. Në të ngellu e gjithë tjetër. Kam edhe këto stilolapsa. Një vizor që nuk prishet. Këto ishin gjitha mjete për klasën e dytë. Juroj të gjithë fëmijëve suksese. Mos harroni të bëni like edhe subscribe. Mirupafshim. Të shihemi në video të tjera.